Kushtet atmosferike të viteve të fundit, por edhe erozioni detar ka bërë që lumi erëzën e Durrës të ndërroj shtrat. Erozioni ka zhdukur 10 metra katror tokë dhe pyll. Po këtu vjen rrymët direkt ajrit, rrymët e ajrit vin direkt e përplasin në brigjet këtu. Këtu ishte balli që përplasin ato, edhe këtu e çaun fillim fare. Edhe shkurtimi i distancës së derës së Erzenit. Erzeni ka qenë, nëse ka qenë 100 km, të shi ka ngel 90, se po futët në për këto gjira shu dhe shkurtohet distanca. Banorët e Jubës që prej vite shpeshkojnë buzë Erzenit, flasin për ndryshime të mëdha vit pas viti. Krijoi këtu, kjo ka qenë e papashikuar kjo, si dvit deti dali të bëj gryk të re këtu, është e papashikuar. Bunkeri është italian, ai lloj bunkeri është italian, ka bëj Italia, kohën e Italis. Ai ka qenë thashon ti, unë kaloj se ti nga ana detit. Atje tash bunkeri ka hyrë 200 metra më ulë. Ato që merren me peshkimin thonë se kanë probleme këtë situatë. Po inshallah them unë e kaloj jetën me 2 vjet që mund të ha aty. Erozioni detar është një problem shqetësues në të gjithë vendin tonë, pasi qindra metra katror sipërfaqe toke janë gërryer nga veriu në jug të vendit.